Ne u rikthyem në studio sërish për të vazhduar rrjedhën e emisionit tonë me safirin e parë për ditën e sotme. Unë ju paralajmërova që në fillim të emisionit që Asim Gashi do ta kem të ftuar sot në studio. Mirëmëngjes, mirëseerdha Asim. Mirëmëngjes, mirëseerdha. Është kënaqësi që të kam në studio. Gjithashtu, faleminderit. Është mirë për diskutuar bashkë si fillim të kësaj interviste për albumin tënd, më të ri, të publikuar vetëm për pak një javë, nuk ka më shumë apo jo? Ashtu po. Do të thash një javë që e ke publikuar, të përgëzojmë atë parë për albumin sepse do diskutojmë pak të pjesën Të të bërit album, artistët kove të fundit, nuk është që krasuar me vitën për para, nuk është që pëndzirin shumë. Apo jo? Ti more guximi dhe bërë një stil. Ashtu arse edhe kë është bërë kë albumi ime tash si teme diskutimit si album, ose si një kongë, ashtu një kongë të vetme. Albumi është albumi Unplugged, për ndryshe nuk i kom caktu një amë tjetër, një titull. Ashtu e kam qytur Unplugged, se në fakt edhe është Unplugged. Është album akustik, ku kësha pas rastin të përshëndes edhe instrumentalistat ato, është Astrid Stafa, gitar, Agron Pane gitar, Mustafa Bajrami është me klarinet, si dhe Shpejtim Gashi, po, piano, edhe të Shpejtim Gashi e kam bo edhe, dhe me thonë, audion. Edhe është e mira e kësaj se këtu kam ekzekutu edhe vetë në perkusione. Une jam si perkusionist për ndryshe. Po, në pjesën e Filharmoninë e Kosovës? Po, si perkusionist edhe në bendin frimor të ushtrisë fysikës. Edhe këtu kam ekzekutu edhe vetë në instrumente. Për të regoj jam në atë instrumente, si kurse për shikus në shtajnë të panjohora. Po, për një pjesë e tyre? Po, është një loj instrumentit kahon edhe konga. Kështu që është një plus që edhe kam kënu edhe kam lyt një instrument. Dhe më thonë, jemi shëruar kaj shume me këtë album, sepse edhe njëherit ke kënduar, pjesa tjetër ke qënë edhe, dhe më thonë, pjesë e instrumenteve, dhe më thonë, ke dhënë në të dyja anët shumë, realisht në bashkëpunim me miqtë tu, të cilët kanë dhënë besoj edhe ata maksimumin. Janë faktikisht Gurbeti, Fustani, në New York edhe një dimër, Sevdaja, kur e përcolla Ylberin, si dhe Poçari është një tjetër këngë e vjetër, do thosha qytetara jona, dhe Haredin Pasha po ashtu është një tjetër këngë. E sjell mirë, po zhanri që ti ke përzgjedhur për të sjellë këtë album, i përkon? Zhanri është, më me thonë, pak si mix, po ngjyra cilën e ka albumi, është pak interesant, se vetë fakti që në thashtë edhe maherat, është album akustik, e ka bo që mund një pak ma ndryshe. Ti e përmend dhe Poçarin kongë e vjetër, cilin e din krejt, e din shumica njerëzve. E kemi bo, është shumë interesant, ka qenë edhe ideja e Agronit, Agron Panet, për ndryshe me Agronin e kemi bo muzikë shumë bashkë, kemi qenë në Latino Band për 9 vite. Edhe ideja ka qenë e Agronit që ta bojmë në stil flamengo. Jo si që jemi mësu tanim në i Poçarin, ashtu si dhim shumë, e kemi bo pak ma gzu shumë. Ma flamengo që mund është edhe me valzu. Këtë loj kënge. Prap se prap, unë përgëzoj në realisht për gjithë të punë që kënë zirë, sepse, si që e the dhe vetë, ka ishë një temë diskutimi, sepse nuk po publikohet shumë albumi. Fakti që në YouTube sot po mund të dëgjosh qka duam, qka kemi dëshirë, edhe ndoshtë albumet janë lënë anash gogja shumë. Janë lënë anash jo shumë, po shumë mendej. Qëna do se dhishë pra në album? Për mu, unë mendej që kjo është një loj letë njoftimi. Letër njoftimi, një loj pasaporte. Edhe unë mendej që një këngëtar do të aketë një album. Mësëm një album, se një album është pak. Po kjo është fillimi, faktik, është albumi parimi. Unë mendej që nëse e banë një këngë, është pak ma lehtë është mi bërë reklamë që asaj këngës. Se sa një albumet të tërme... Do të ndimojnë edhe rejthi, edhe shoqënia, edhe se kemi bërë reklamë vetëm që asaj këngë. Po nëse banë album me 5 këngë, 7 këngë, ose 8 këngë që apë dione, sa i përzgjedhë, është pak ma vështirë është, se kemi bërë reklamë të më thonë albumet. Edhe të e posë parasysh që mu albumet e na nuk... Nuk është që kanë në i farë përpitimi i madhë. Një fatë kejsi dhe thoshe e vetëm të jo, të ne, po dhe në mbarë botën, është një loj frime e thënë e digitalizimit që ka sjell një mundësi tjetër e të dëgjuarit këngë më letë, ndoshta për ne, mirë po që është më në dëm të artistit. Po unë mendoj që japet se javlen, apet se apet javlen. Unë mendoj bile spa ku këngëtartë, sidomos që ka një karierë pak ma të gjatë, mendoj që spa ku mrena një viti ose një viti e gjysë, pak të në ta kërë një album. Pa marë për asy zhëndrë, atë zhëndrë që e banë. Se nuk ka muzikë të keqe, veç ekzekutim të keqe më në me posë. Okej, ti
e diskutuam edhe në fillim që je pjesë perkusionist në Filharmoninë e Kosovës, je pjesë e bendit në FSK, angazhime të tjera të shumta të qenurit solist një herë, pra artist në përgjithësi. Mirpo patë kohë të merresh edhe me albumin sepse albumi kërkon një tjetër përkushtim shumë të madh, duke pasur parasysh edhe angazhimet e tjera. Po drejt një 4 kg i kam hub. Të humor, normal. Po filloj të bëj dhe unë një album se kam nevojë dhe unë 5 kg ti. S'kam pas nevojë për palestër hiç. Me thot drejtën, po unë jam perkusionist, kam diplomën në Shkop, fakultetin e perkusionit. Edhe jam pjesë e filharmonisë, jam pjesë e tregova më herë bendit frymor të FSK-s. Angazhimet i kam bëj gjithmonë, plus të pas parasysh edhe muzikë që bëj. Unë në këtë album kam punu me për një 6 muaj, 5 muaj, deri në 6, dhe me thonë dikun kam punu resht. Se nuk ka shkallaj nëse i merë gjithë instrumentalistat dhe gjitha instrumente kemi ekzekutu live. Ndryshë është nështë në studio, është pak ma ndryshë. Normal se kam me punu është një njëre me qatë kongë. A kur i ki 4 instrumentalista është pak ma fështirë. Edhe është presioni pak ma e malë, është, si me thonë, apo del mirë, qysh po del... Pra, mënyra menaxhimit është shumë e vështirë. Shumë e vështirë. Se sa po të kesh punë, si cili e ka stilin e vetë. Nëse e merë ti Agron Penin, për shambull si gitarist, Agron Penin gjithë shqiptarët, si në mazgjëni, Shqipëri, Kosovë, e njojnë si flamengo, si latino. Nëse e merë Astritin, Astriti i pazaventu shumë. Shumë si se cili janë botë në vete. Edhe faktikisht, do me thonë, jemi ullë edhe... Këta mirë shumë edhe e kanë gjetë një anë i tjetëri vetën ato. E kanë gjetë një gjithë përbashkë, një gjithë përbashkë, po. Edhe kanë kombinuar talentin e tyre duke cilë të album. E mira e kësaj është, më falë që arrova ta përmendi, e mira kësaj është që 7 kongë që i kam në album, gjithav ju këmbo edhe video, cover, si me thonë. Edhe cilin përshëndesë dhe shokën tim Rejgjën, Recep Ibrahimi që mi ka bo. Dhe me thonë, në YouTube mund të shohin shqyqyste edhe si video. Jo vetëm audio, po edhe video. Dhe kërë mundësi dhe audio edhe për të shohin në YouTube. Se i takon, faktit me si nëzore albumi, si u prit nga kolegët e tu artist, mirë po dhe nga të tjere të cilët ndoshta nuk janë artist. Me thonë drejtën... Cilat ishin komentet e para? Kum pas komentet të mira, kum pas përshëndetjet të mira, nështë ta përshëndetin më të parër edhe një, si me thonë, një lej përkraje une që ka marrë, e ka marrë edhe nga këngëtari i madhi një orë për të ne, është Ljabino Tahiri, që është mendim jam kur edhe këtyne njerëzë ju pëlqen albumi, une normal që edhe Nina mirë, kësi edhe më promovim ka qenë edhe Ramadan Krasniqi, ka qenë Blero, për me një mënyrë nga kolegët mirë po pritet. Kjo ka rëndësi, do më thonë është një besoj një shqytje... Dhe qka është e mira që nga popli po pritet edhe ma mirë. Normal, sepse në fund të fundit artistët përpunojnë për qytetarë. Ashtë kjo ka nga do të rinë në New York edhe një dimër, shu që qasë shumë mesaje, qasë shumë telefonata kam pas prej Amerikës për këtë kongë, që unë edhe vetim që ditë. Është besoj shumë mirë, është një shtys e madhe shumë për artistin për të vazhduar më përpara, për të vendosë, për të cilë ndoshtë në një album tjetër vitin e ardhshëm, sepse jemi në muaj në prill, ti këtë muaj vendosë të cilë është këtë album, pas një pune normale... Kam një projekt mas dy muaj e gjysë. Projekt në lidhje me këngë? Me këngë. Do tjetë një këngë i re? Nuk jetë, nuk do tjetë një këngë. Do tjenë disa këngë, ama janë pak... Kolash këngësh, pra. Kolash këngësh, që ku me jugën e Shqipërisë. Do t'jesh pjesë e jugët, që e du shumë. Okej. Faktikisht, të qenurit artist në këtë periudhën e verës që ne po vim është goxha e vështirë, sepse keni mbrëmjet shumë të angazhuar, pastaj përveç angazhimeve që ti ke në punë të përditshme. Ashtu po. Do të cilësh mbas 2 muaj e gjysmë një tjetër këngë. 2 muaj e gjysmë, 3 mendoj. Do të thonë do i bie në fund të korrikut? Jo, i bie dikon ka qershori, ku fundi i qershorit ashtu po. Në fund të qershorit po i bika. Se akoma nuk kemi në fund prill. Nuk e di pse kam qejf ti ky prill, po më duket që po ikën shpejt. A ti pse se është një prill i ditarrëmve, as gjithë rrajm veten ashtu. Okej, kjo çeka pra se nuk e di pse po më duket vetë, si më kam 20 prill, megjithëse sot jemi 11, ë. Sot jemi 11. Okej. Arsim, Asim, më fal se Arsim besoi që ta ngatarojnë shumica prej nesh emri. Sepse është emër vërtet i rrallë. Të tjera projekte përveç këti në fund qershorë që do të kesh për të gjithë admirusit e tu, që ka do të kemi gjatë verës? Gjatë verës, normal, si që ceket edhe ju, do të kemi angazhime në për aje një gjaj... Të ndryshme familje. Në bromje, po, non-stop, kurse për i shtatorit, normal, fillon pak një sezon tjetër.
Bash një sezon ku i përfundojnë punët, po, pak pushim. Pak pushim, mas në fillon sezona e planeve, sane. Të cilat... Pritoshit s'me edhe të paraqykoj. Jo, është gëgja herët, është gëgja herët. Ti fakti që ke sill albumin, të dashur të edhe që 6 muaj punë, të cilat duhen për kushtim përveç angazhimeve të tjera. Asim ne mbritëm në minutat e fundit të intervistës, ishte kënaqësi që të pata në studio, të uroj shumë suksese në të gjitha projektet e radhës që ti do të sjellësh për të gjithë admiruesit e tu, e në këtë studio ke derën e hapur kurdo që të bëkosh diçka. Gjithashtu ju keni qenë edhe në promovimin e albumit Tribuna Channel, gjithashtu faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Ju përshëndes të gjithëve. Faleminderit shumë. Do të vazhdojmë me një këngë rrjedhën e emisionit ton, duke u rikthyer më pas në studio me një herë me të tjera rubrika. Na ndiqni.